Είναι κρίση τη βουδέζα στην Τάσουρ, το Βαρντόιμ, Σερίνε, μα είμαι βετόν αγκαδιάτε βιέτερ. Λέμε λίμπρι πάλι η Σαμουίλιτ. Καπίτουλι διτ, γαφιλίμι. Πρα είναι ως λίμπρι πάλι η Σαμουίλιτ, καπίτουλι διτ. Ατεέρ αναουλούτ δε θα, ζέμρα είμαι γκαζελόετ νεζότιν, φόρσα είμαι γκριετεκ ιζότι, γκόια είμαι άπετ κούντερ αρμίχ βετεμί, σε ψε γκζόεμ γκασπτίμιτ ούτ, νουκα ασνιε τεσέντ σιζότι, σε ψε νουκα ασνιε τιέτερ προβεσετέιε, νουκα ασνιε σκέμπ σιπερντιαίν, μος βαζδόνιτε φλίσνι μεμπούριε, μος τεμος δάλιν φιάλ Αρρογκάντε γκαγκόια ιούαι, σε ψεζότη εις περενδία νιώχεις, δε αι υπεσόν δε πρίμετ. Δε άρχεται φουκείς με εθίεντρες αν τόπτη τη γιάν τ' παΐσουρ με φόρτς, αταγίσιν τον κόπουρ σκόιν στη πουντόρ διτόρ, πριν στο μπούκν, δε αταγίσιν του ρίτερ βουέν μεν γαουρία, μα δια ιό και είστε εστέρπ καπιέλ στάτ έρ, δε στα ιό και κασούν βμίες δο μπσούα, ζότη τ' μπεν τ' βδέσες, δε ζότη τ' μπεν τ' ετός, τ' σμπρέτ σε όλ δε τ' γκίτ γαντέι, ζότη τ' βαρφερόν δε τ' πασουρόν, αί τ' ποστορόν δε αί τ' λάρτασόν, αί γκρέ τ' μιέρι δε τ' γκαπλούρι δε έχει τ' βάρφερν γκαπλέρα τ' μενίρ και τ' ούλετ δε πρίντσατ δε τ' θα σηκώνει νιφρόν λαβδίε, σε ψεστήλα εδώ υπερκάσιν ζώτη, δεν πιτώ αί κα μπροστέτουρ μπότεν. Αιρού αν ρούγκετ και μπέιν σινκτόρ δε τί, πορ τε παφέτ, δω τε βδέσιν νερεσίρ σε ψε νερίου νουκ, δω και ειμ ζωτε μπιζωτρώιν με άντε φόρτες. Κοντεστάρτε ζώτη δω τσοπτώεν, δω τε Γεμόιν κούντερ τι ήρεν κακίλη, ζότι το γικό υπόπουητε τι δέρι νεσκάετε μπότος, δότι γιαπ φόρς μπρέτη τε τι δε δότι λαργόι φόρτσεν ετε βαέσουρι τε τι. Παστά ελκανάου, ουκθίενε στα πίνε τι είναι ραμάχδε, φωμία και κεντρώντε και ισερμπέν, ισερμπέι ζώτην δε πρανέτε πρίφτητ. Μπείτε έλιτ, ισενιέρε στα κοκκίνη δε νύχνη ζώτην, δε αγιά, σι, σίδε συγκετά, προυστηρίν το πόβλητ, του κεντήτουρ το αφρόντε νυφλιήμ, σομπετόρι πρί, η πρίφτητ βίντε, κουρμίσι ζιέντε, με νύ πυρούν, με τρίμα η ανεντόρ. Δε φούσεν ήταν τζέρε, νε καζάν, από να κουσί δε τέρατε και πυρούνι η μάδ τρίτε σύπρ πρίφτη εμπάντε παρβέτε Χριστού βεπρόνιν με τέρ Ισραηλίτε και σκόνιν σιόλ. Δε εδε πάρα σε τε δίγιν διάμιν σερμπετόρι πρίφτη βίντε δε θρώστε ατήρα και μπαίνει φλή με έπνη μίσιν προ τα πιέκουρ προ πρίφτην. Σε ψάει νουκ δότε παρανοή πρέιτεε μίσιν τα πιέκουρ προ μίσιν τα γυάλ. Δε νικιόψε νερίου η θρώστε με πάρ τα τιμώσε διάμι δε πασάει τα μάρες σαν τα ντουας αή πριγή γιο ντουέτ μαγιά πεστανή προντρίσε το ταμάρ με φόρτς, παντάει με κάτι η ντύτε ρίγβε και είσαι σούμ, είσαι σούμ η μάδ παρά ζώτη, σε ψατά πρασιμόνιν οφέρτα και μπένιν ζώτη. Πως θα μου ήλει, κρύεντε σερμπίμιν παρά ζώτη, με γύρισε ακόμα φωμή, δε είστε εμπροστιέν με νιε εφόντ πρεχλίρι, έμα η περκατήστε νιε βέσχε το βόγγελ, δε τσόντε ζδό βίτ, κουρ γκίτε δε μπούρι σάι, Πορτο φρούαρ φλιγίμιν βιετόρ, ατέρε λί μπεκόντε ελκανάχουν δε μπασχόρτεν ετί του κεθέν, ζότι ιδέντ φωμίτε τιέν γακιο γκρούα, δε κερκέσεν και αιώ καμπρ ζότι. Παστά τα κθέσιν να στο πίνε τίρε, Χριστού ζότι βιζιτόι άνεν, δε κοιό μπέτι με μπά, δε λίνι τρέ διέμ δε τι βάιζαν, δε καϊ σαμούιλι πορείτε πραν ζότι. Αμήν. Ελκανάου, Άννα, δε φαινίνα. Μια φαμίλια, το τκουτζόια τα θόσια, ευετσάντ, σε ψε, κατέζω τη γιώδη, και τα κρυώει, μια προφέτ βέτεμ, και το θόσια, συμπασφιάλες επερεντής, προφέτην επάρ, το πόπολι τη Ισραήλιτ, η τσίλι το τιέτ, δε γικούε συφούντιτ, ναι, Ιερουσαλήμ.
ishte një burë i cilin e krijoi nga zero Perëndia Samuilin, të cilin Perëndia do të përdorte për të zgjedhur dhe të gjikoi mbretër në mbretërinë e tij Perëndia në tokë, dhe ai do të ishte Davidi. Por tani është fillimi i gjërave. Dhe para përgatitje që bën Perëndia, këtu vëllezër të dashur, duhet të njohim që Perëndia para përgatit vendin, para përgatit gjërat, në veçanti para përgatit njerëzit, të cilët do t'i përdori tamam dhe në një vepër të veçantë që ai ka vendosur në zemrën në zemrën e tij në kohën e veçantë. Para përgatit të gjitha gjërat dhe në fund para përgatit dhe njerëzit, por zgjedhja Perëndisë nuk është e rastësishme, por është me shumë kujdes para përgatitur nga Perëndia pra. Dhe kur nuk shikon nuk gjen njerëz të zgjedhi, krijon një njerëz. Ashtu siç krijoi Samuilin, sepse nuk mundet në një periudhë komplet të shkeljes dhe të mëkatit në popullin e Izraelit, që në ato ditë, thot Bibla, bënin gjëra që ato që i pëlqenin syve të tyre. Do me thënë, asnjëri nuk interesoi për dëshirën e Perëndisë. Por kjo është diçka shumë serioze dhe duhet ta kemi kujdes dhe në jetën tonë personale, por dhe në jetën tonë familjare, por dhe në jetën tonë në kishë. Diçka që nuk i pëlqen as pak Perëndisë është që të mos të interesohemi se çfarë do me të vërtet Perëndia për ne nga ne sot dhe nesër dhe në të ardhmen, dhe përfundimi sepse ne nuk interesohemi dhe nuk pjesim, dhe në kjo se nuk pjesim bëjmë çfarë të duam, dhe ajo që bëjmë është ajo që nuk do Perëndia, sepse këshillat e mia, thot Perëndia, nuk janë të tua dhe rrugët e mia nuk janë rrugët e tua. Dhe kur nuk pjet njeriu Perëndin, atëre dhe nuk e respekton Perëndin dhe nuk, por bën dhe gabime të mëdha. Dhe më sakt, shumë dhe të mëdha gabime. Dhe këto janë të shkruajtur dhe kjo nuk mund të mohet, sepse Zoti ka ekzistuar, ekziston dhe bëhet pakdhënës vetëm tek ata që kërkojnë atë. Ndryshe nuk ka pakdhënje. Kështu pra Elkanahu dhe me Feninën dhe me Anën, Fenina e bekuar me fëmi, Ana e munduar pa fëmi, Ana e bekuar tani me dashurinë e burit të saj, dhe Fenina e munduar nga mos dashuria e burit të saj. Po ajo që ka rëndësi nuk është në qofse je apo si je bekuar, se në jetë të nëtonë diku të jemi të bekuar, diku të munduar, dhe këtë Perëndia lejon që të shikoj dhe të vërtetoj, të dalloj dhe të stërviti zemrën tonë, sepse nga zemra jonë vijnë të gjitha shkeljet e jetës tonë. Dhe kështu pra, pa Feninën, këtë bëj gjeloze për Anën që dashuron të buri saj, dhe të ofendon të dhe të përuli Anën që s'kishte fëmi. Dhe nga nga tjetër, Ana kur nuk përdori si armë dashurin e burit të saj kundër Feninës, dhe kur nuk ku ankua para Feninës për sharjet që bënte tek ajo, për ofendimet, shumë ofendime. Është shumë mësimi mirë kjo, vëllezër të dashur. Ana ishte një shembull i mirë e një fëmbre, e një vajze të përulur. Çfarëdo problem që kishte, e çonte tek Zoti. Kur nuk ishte kundër Perëndisë, kur nuk kishte probleme me njerëzit. Prandaj dhe Perëndia e bekoi me një bekim të veçantë, dhe ndërkohë që ishte shterp, lindi fëmi. Kur ajo, gruaja e përulur, bëri ato që kërkonte Perëndia. Bëri tamam dëshirën e Perëndisë. Tha, në qoftë se më dhuron një fëmi, unë do të ta dhuroj, tha. Edhe këtë bëri. Dhe deshte që fëmijën e saj të arriste vetë fëmija, vetë Perëndia. Pra është pra një stërvitje, por dhe një
Kujdes i madh i Samuilit që kishte e kishte Perëndia personalisht në duart e tij, paçka se ndonjë ishte nën kujdesin e Elis, që ishte krijeprifti, por gjithë jetën e tij e kishte Perëndia në dorë. Kur ndodhi kjo, ki bekim i madh tek Ana, që dhe lindi, ndërkohë që ishte shterp, ashtu siç premtoi, e dorëzoi fëmijën tek Elia, do me thënë në te që shërbej Perëndin dhe tek priftit krije priftit, tek Elia krije priftit. Këtu është tani mesajë dit i anës është që këtë sukses të saj, këtë lumëturit të saj nuk e shpreu tek fenina, këtë i thoshtë e pe ose tek buri saj, as tek fenina që kishte gjeloz dhe ndaj saj, dhe të këburi sa që ajo dashuronte, dhe këtë gëzim dhe këtë glumëturi e shprehu të Perëndia. Do me thënë, sa serioze është, çfarë do kena ndodhe, mirë apo e keqe, shumë e mirë apo shumë e keqe, duhet të qojmë në duart e Perëndis, në këmbët më sakt të Perëndis, të keqen me kërkes dhe të mirën me lavdërim. Dhe kështu në vend që të thot asgjë të vogël tek Penina, ashtu siç mund të bënim neve ose dikush një njeri mund ta bënte, dhe njeri besimtar akoma. E thotë pe që ta thash ja unë. Kur mos ta themi këtë fjalë. Mos e thuaj këtë, mos jep të drejt vetes tënde. Që të thuash, e pe që ta kam thënë këtë. Sa herë që unë kam bërë këtë gjë, kam bërë gabimin më të madh. Kur mos thua gjë, shikoj që unë të thosh ja. Dhe mos ta thuash më mirë këtë tek njerëzit, po ta thuash Zot falenderojmë për këtë gjë. Dhe kur mos vendos kundra njerëzve, mos u bë xheloz. Atë e bekoj Perëndia, lutu që ta bekoj akoma më tepër. As xhelozi dhe do të thënë gjë të keqe. As xhelozi, por dhe as mburje. Pra, kur ishte mërzitur shkonte tek Zoti dhe ju përgjigj Zoti, dhe kur ishte gëzuar përsëri tek Zoti shkonte. Është mirë që të shikojmë tani çfarë thoshte atëre që pam radhën e parë dhe çfarë do thot tani që ishte kur ishte mërzitur dhe çfarë thot tani. U kënaq, u mbush dhe mu dha pushtet, u mbush zemra nga gëzimi dhe mu dha pushtet. Jo sepse, nuk thot sepse, po shpreh gëzimin që i dha Perëndia dhe pushtetin që i dha Perëndia dhe bekimin, do me thënë. Dhe jo vetëm kaq, u ap gojatime kunder armikëve të mi, po ka dhe guxim, pa çka se nuk ofendon njeri, por e ditani që ka guxim, nuk kishta jo e përullura që ishten përpara dhe shkatruara dhe ofenduara, por është tani ka një prezencë të lavdishme para Perëndis. Do me thënë që Perëndia ja dha këtë. Ky ishte njeriu i gëzuar, i bekuar i Perëndis. Me guxim, me për hir të veprës të Perëndis në jetën e saj. Të falenderojmë Perëndin për këtë gjë. Dhe shpjegon, do të guxoja të thoshja. Sepse gjithë nga këta nuk ka të shenjtë se Zoti, por dhe asnjë tjetër, asnjë shkëmb si Perëndia in. Dhe Zoti e, domethënë, dhe me komplet pushtet, por edhe me më kujdese, gjithë shkëmb, shkëmb do të thotë mbrojtje. Ja, i fshur pas një shkëmbi, ose i vendosur mbi një shkëmb. Shkëmbi tani për ne është Krishti, që është ai i cili na mbështet dhe pas të cilit ne fshehemi. Vetëm i shenjtë, nuk ka asnjë tjetër. Është ai i cili që më kujdeset për mua, thot Ana, në gëzimin e saj dhe në bekimin e saj. Kujtoni t'ia them përsëri. Ose mërzitjet shko tek Zoti, ose në mundim shko tek Zoti, ose
në shkatrim, përsëri tek Zoti, ose në gëzim dhe në bekim, përsëri tek Zoti shko. Së pari me lutje dhe me kërkesë dhe pastaj me lavdërim, sepse Zoti është, mos u mburni, thot, mos vazhdoni të bekoj Perëndia, ki kujdes, mos u mburni, mos dëni fjalë arrogante nga goja juaj. Ki është rreziku, kur të bekon Perëndia, të qosh vetën tënde të thuash, mua më bekoj Perëndia, unë jam, ja shikoni, jo në bekimin për ulu, aq më tepër të bekon Perëndia, aq më tepër të për ulu shti. Pse? Pse të vazhdoj të bekoj, pak të rëmbejt zemra tënde dhe zoshkelje e në jetën tonë nga zemra vjen, pak të marri forcë zemra dhe të thosh, shikoni mua, unë, atere i unë për të gjitha. Sa do më shumë, është shumë i fuqishëm këtë mësim që bën fjale Perëndis me anën kësa radhe. Sa më shumë Perëndia, ku do këtë të bekoj në jetën tënde personale, lavdëro Perëndin dhe përullu, në jetën tënde familjare, lavdëro Perëndin dhe përullu më shumë akoma, në jetën tënde në kish, lavdëro Perëndin dhe akoma më tepër të përullësh. Sepse Zoti një të gjitha, një zemrën tonë, dhe me rëndësishmi është, a i udhëq apa tona, a i e regulon zemrën tonë, a i është, a i që vepron në zemrën tonë, në dëshirën e ti dhe në veprimin e ti. A i është komplet njohës, i di të gjitha, di zemrën time, po di dhe zemrën tënde, di zemrën tënde dhe timen, po di dhe të tjetrit, a i di, dhe dini që shumë e shfarë bën, bekon me një mënirë të veçan tjetrin, që të kuptosh që është i dashuruar i Perëndis dhe a i që ti ndoshta nuk e dashuron, ose ndoshta e dashuron, por nuk e respekton, ose që e respekton, por mos ta quash që është një i bekuar i veçantë. Dhe bën këtë Perëndia me mënyrën e ti, me mënyrën e ti të mistershme, me një mënyrë të veçantë. Pse? Sepse një zemrën tonë, mendimet tona, dëshimet tona, dëshirat tona, të gjitha një. Ai pra është njeriu i njohjes, dhe a i peshon të gjitha veprimet e jetës tonë. Çdo thot gjitha veprimet? Jo ato që mund të bëj unë, po ato që bën dhe ti, në lidhje me mua. Ato që bën dhe tjetri. Të gjitha veprimet janë nën pushtetin e Perëndis, dorës e Perëndis. Nuk do lëshoj Perëndia ty kur këtë më ngasmosh mbi mundësit e mija. Nuk do të lejoj. Sa do këtë të lëshon, të lëshon sepse unë duroj. Dhe sa më tepër shumë dëshiron, të lëshon, aq më tepër shtohet bekimit e këtij, por më afton që ti të jesh në vendin tënd të përulur dhe jo i egër. Kur mundohesh dhe ngërsohesh, e ombe lojën, do vazhdoj mundimi. Kur mundohesh dhe nxehesh, atëre do vazhdoj mundimi tënd. Duhet të mësosh as të ngërsohesh, as të nxehesh. Dhe kur bekohesh, të përulesh. Sepse në qoftë se qohesh pak lart, atëre pushon bekimi. Të gjitha veprimet që ndodhin në jetën tonë, të jetës tonë, të ardhmë tanë, të largmë tanë, të gjitha veprat, domethënë, akoma dhe çdo gjë varet nga Perëndia, i peshon Perëndia. Prandaj dhe Perëndia na thotë, lutemi për këta njerëz, se sa më shumë kisha lutet për këta njerëz, aq më tepër përgjigjet Perëndia të kisha që të jetoj Perëndia në gjithë, pra respektin që ka ndaj Perëndis. Prandaj, kisha nuk ka mburje, as dëshira, as të çfaqi diçka që ta quaj të mirë ose të keqe.
Njerit e mirë ose të keq. Vëllezërit tan janë të gjithë fëmijët e Perëndisë dhe ne si shërbëtor, kur them ne si shërbëtor, të gjithë ne duhet të shërbejmë. Që duhet të kuptojmë se gjithë Perëndia na zgjodhi neve shërbëtorë dhe shërbëtor, që të shërbejmë bijve të Perëndisë, ashtu siç ne na zgjodhi si prindër që të shërbejmë fëmijëve tanë me dashurinë atërore dhe në dashurinë e nënës, ashtu dhe gjithë kisha na zgjodhi shërbëtor dhe shërbëtore dhe na dha mundësinë të flasim nëpërmjet frymës së shenjtë, të profetizojmë dhe të shërbejmë kujt? Jo shërbëtorëve të tjerë, por biteve të Perëndisë. Jo biteve tanë, por biteve të Perëndisë. Ky është shërbëtori mirë që i pëlqen Perëndis, që i është mbështetur, Perëndia ka mbështetur shërbimin dhe ai e bën me gjithë zemër. Dhe kur nuk e braktis dhe kur nuk e lëshon në Perëndin, në kishën e Perëndis nuk ka fjalë që unë dorëzohem, dhe jap dorëqen. Unë jap dorëqen, dhe me thë. Unë jam plak në kishë për shëmbull dhe dorëqem. Ose unë jam përveç se Perëndia lejon dhe nuk ka kushte që të vazhdoj përsëri, por jo, kjo nuk do të thot. Por të vazhdoj më poshtë. Tani këtej jep ndryshimet e mëdha që thot. Pra në harkjet e fuqishme u thien. Si, nga vetë atyre, nuk i shkadruan të dobëtit, por përkundërsi, të dobëtit janë të paisur me nga Perëndia pra. Perëndia bën ndryshime dhe shpjegon, akoma dhe të ngopurit shkojnë si punëtor, kam shumë lekë do me thënë, kam dhe ha çfarë të dua, shkoj ku të dua, ki kujdes. Jam i ngopur, do me thënë, kam qëfar të dua, blej qëfar të dua, ha qëfar të dua, shijoj qëfar të dua, ta them dhe më biblisht, shpirti im, ngopu, se ke shumë të mira për shumë vite, ditën e tjetër nuk u gdhi, shkoj demonët, shkojnë demonët dhe e morën, ke, lavdëro Perëndin, por në veçanti, zjep. Sepse çfarë do që kemi nuk është tona, Perëndia na i dha. Por të themi me radhë, Perëndia na jep dhe kemi. Ato që kemi janë të Perëndis. Dhe i përdorim për lavdinë e Perëndis. Kjo është radha gjërave. Të ta them përsëri. Çfarë do që kam është e Perëndis. Perëndia ma ka dhënë. Dhe këto që kam, vazhdojnë të jenë të Perëndis, po mi dhe nuk janë të mijat, po jam përdorusi tyre. Dhe i përdor si mbas dëshirës të Perëndis për lavdërinë e emrit të ti. Çfarë do që kam, çfarë të kam, për shembull. Çfarë do që mund të imaginosh, në jo ato që ke vetëm. Kam besim, shpresë dhe dashuri. Kam dhuntin e frymës së shenjtë. Jam i ri, kam forcë. Jam i bukur, jam i bukur, jam e bukur. Ki kujdes, nuk është tëndja. Në qoftë se dallon dhe thua që kjo është tëndja, do ta humbasësh. Është e Zotit. Lavdëroje, falënderoje, sepse kur njeriu nuk lavdëron dhe nuk falënderon Perëndin për këto që ka, thot Bibla, sepse në qoftë se dhe pse e njifni Perëndin, nuk e lavdëruan dhe nuk e falemderuan. Mos harojmë të lavdërojmë dhe ta falemderojmë Perëndin, për të gjitha. Sepse në qoftë nuk e lavdërojmë dhe falemderojmë, janë pasaj të përfundimit janë të këqia, gjithmonë. Gjithë mendimi tyre është i kotë. I kotë, kotësira dhe të gjitha në kotësi. Është një nga një mendim pa logik, sepse Perëndia është ai që jep zgjuarësi dhe ndjenja njeriut, dhe është ai që ti merr këto mbrapsht përsëri. Dhe kur i heq lumturinë dhe ndjenjën tek njeriu,
ku nuk e lavdëron njeriu dhe nuk e falenderon atë. Dhe dita u erësua ai në zemrën e tij. Tani nuk ka më dritë, nuk ka gëzim. Është e zezë. E di çfarë thotë e zezë? Një zemër i mbushur me të zezë. Zhgënjim, mundim, nxehje, të këqia, xhelozi. Pse? Sepse nuk lavdëron Perëndin për ato që ka dhe nuk falënderon Perëndin për ato që ka. Por bën sherr dhe kameraqe për ato që nuk ka. Dhe çfarë do Perëndia? Mos shiko për ato që nuk ke akoma, po të shikosh ato që ke, ta lavdërosh Perëndin, ta falënderosh që të jepi dhe ato që nuk ke. E kuptuam këtë vëllezër të dashur sa serioze që është. Kërko të gjesh se sa gjëra të mira të ka dhënë Perëndia. Lavdëroje, falënderoje dhe të të bëj dhe gjëra të tjera të mira. Por në qoftë se ti të mira ti kujton se janë të detyrueshme të ti bëj Perëndia dhe janë të mia të thua dhe shikon ato që nuk ke dhe fillon dhe bën sherr tek Perëndia dhe ke meraqe para Perëndis, edhe nxjesh zemrat tënde për ato që nuk ke dhe ato që ke do t'i humbasësh. Dhe të ngopurit, sepse nuk e lavdëruan Perëndin, e shkojnë si punëtor ditor për një cobuk. Por ata që kishin uri nuk vuajnë më. Makar ata që kanë uri sot se do ngopen, sepse ata që kanë uri falënderojnë Perëndin, janë të lumtur. Në qofë se kanë ushqim edhe të mbuluar. Por në qofë se nuk kanë të gjitha të tjerat, do të ajapi Perëndia. Si, kërko së pari mbretërinë e Perëndis dhe drejtsinë e ti. Dhe mbretëria Perëndis kush është? Drejtsia Perëndis, pakja Krishtit, gëzimi frymës së shenjtë. Kërko së pari drejtsinë e Perëndis, mbretërinë e Perëndis, dhe them, drejtësi e Perëndia, paqja në imet Jezu Krishti dhe gëzimi frymës së shenjtë. Dhe drejtësinë e Perëndis, që është bindja në fjalën e Perëndis. Së pari është mbretëria, pastaj drejtësia dhe të gjitha të tjera, ato që kërkon dhe digjesh dhe nuk i merr. Të gjitha do t'i japi në qoftë se qëllimi tënd është mbretëria e Perëndis, drejtësia e Perëndis. Nuk është janë të rëndësishme këto vëllëzësh mesajet. Nuk vendosin lumëturin tonë në jetën tonë. Dhe e shterpa lindi 7. Pse lindi 7? Sepse lavdëroj Perëndin, por ajo nuk ishte fëmi, kurse tjetra kishte shumë fëmi. Por atër ajo shkoj të Perëndia me mirënjohje, me këthirje dhe a i me shumë fëmi u dobësua. Qarë Perëndi ishki? Shumë, por me shumë fëmi dhe a i mburet për fëmit e të si. Nuk lavdëron Perëndin, nuk e falemderon. Dhe kalon tani, Zoti thot, vdes dhe Zoti të bënd të jetosh. Të bënd të vdesësh dhe të bënd të jetosh. E di çdo thot që të bënd të vdesësh, janë të vdekur për mëkate dhe shkelit e tire, e të rreq drejtsinë e tij Perëndia, sepse nuk ja kërkon, kërkon e të rreq mbretërinë e tij, sepse nuk ja kërkon, dhe çfarë ngelet? Mbretëria e kësaj bote dhe drejtësia e njerëzve këtu në botë, dhe në fund vdekja. Je i vdekur për shkelit e tua, dhe sepse në qoftë se i afrojës Perëndis, do të gjallëroj, bëra gabim. Gjaku Jezu Krishti pastron nga çdo mëkat. Pendimi dhe kthimi tek Perëndia fal mëkatet. Falje dhe bekim e çlirojnë njeriu këto. Dhe në qoftë se nuk fal, nuk do të falin kur, gjithmonë do të ke zinxhir. Dhe në qoftë se nuk pendohesh dhe kthehesh dhe rrëfen mëkatin tënd, kur nuk do të falen mëkatet tuaja. Pesha e mëkateve do të të mbulojë dhe
nga një ranë është vdekja, pastaj nga ana tjetër është jeta. Këtë e bën vetëm Perëndia. Dhe jo vetëm kaq. Kemi dëgjuar që thonë ëngri baltë, komplet për ullje. Për rullu gjerë në shesh, njeriu lejon një përullje si Lazari, Perëndia lejon një përullje, që ante ato thërimet që binin nga shkënt, dhe diku ndodhë në fund, në përqafimin e Abrahamit, dhe tjetëri i pasuri, robat të mira, ushqimet të mira, diku ndodhë, në Sheol, në ferë, poshtë, Zotit në arruaj, vëllezër të dashur, duhet jemi shumë të kujdesur në jetën tonë. Vetëm fjale Perëndis mund të na drejtoj dhe të na japi me të vërtet drejtimin e frimës së shenjtë. Dhe të bënd të zbresh dhe të bënd të qohesh. Pra e ngretë mjeri nga pluri dhe eqë të varfri nga plerat. Në plera, dhe që bën, që bën Perëndia, e qonë lartë. Ku e qonë? Në toka, në kulota të mira dhe të mbushura, dhe të... A i kështë i varfër, dhe jo i... E qonë nga përullja ti e madhe. Dhe jo vetëm kaqë, dhe vendos midis të lartëve, midis princave, dhe me thëmë. Kjo thot e përgjim, nga, pra nga mjerimi pluri, ka shpres, vetëm Perëndia ka shpres poshtë nga balta dhe nga plerat. Po, sigurisht që ka. Shpresa jonë është Krishti. Ata i qonë lartë, i vendosë me des princave dhe bënd të tashigojnë një fron lavdije. Dhe që thotë kjo, se cili di për vetën e ti, dhe unë do flasë për vetën time, komplet më katë, mundim komplet, tek mua, tek familja time, dhe kur erdi Krishti në jetën time, e di që më bëri. Më nxori, më rilindi, më pagëzoj me frimin e shenjt, dhe më dha kohë që t'jem bret dhe prifti të lartit. Jo vetë mua, por të gjithve ne kemi këtu sonde. Po ku më gjeta dhe poshë ku isha në fëllisira? Hajde pra. Ku gjeti djalin plank prishës që ruan të derat? Hajde pra. Vendosi në zemrën e ti, dëshirën e ti, u bind të dashuroj me dashuri të përjetshme, të të rokja me mëshirë dhe si ku të qova. Bir djalë prang prisës të kshpiratit. Dhe atje dhe viçin e majmë dhe këpuc dhe unazën dhe veshjen më të mirë. Nga derat, nga pislikjet. Si e bëri këtë Perëndia? Vendos në zemrën e njeriut atë dashuri që të rreq. Kur njerë para të sakosh u lunda tek Perëndia dhe thash, Zot Perëndia, i më thuaj diçka për të dashurova me dashuri të përjetshme dhe të të rroqja me mëshirë. E kuptova të gjitha. Më tha, ti? Po, Perëndia më tha, ti më sot dhe gjerë këtu, sigurisht. Po dini kush është më rëndësishmja, që nuk marën këtu. Ma qonë gjerë atje, lartë, e di që është atje. Do mbretërojmë në përjetësi. Dhe vazhdonë. Sepse shtyllat e dheut i përkasin Zotit. Jo vetëm ato që penë në jetën tënde janë të Zotit, por dhe ata që bëjnë të gjithë njerëzimin janë nga Perëndia. Nga Perëndia janë udhëheqësit e Amerikës, i Rusis, i Turkis, i Siris, i Izraelit, çfarëdo që ndodh, janë nga Perëndia. Pse?
παραπρεγατήτ τε γίθα πρεβέπρενετή. Ταμάμ, κστού, κστού ταμάμ. Παραπρεγατήτ τε γίθα πρεβέπρενετή. Δε περδόρ, μιέρες τεν δρίσιμ και νε νουκ μουν τα κοπτώιμ. Κουρ πάσ, τράμπι. Κουζό και ήστι μύρι και έχει νουκ με ενταρέσαι. Τε νιώχει, είναι στα δύο τσάρι είναι τι, τα μάμ, κρυήμινε και τέτου, το στέτη το Ισραήλιτ, Ιερουζαλέμιν κρυγιωτέτ, τσφάρ μου το θουάς, τη γη θα περαιντεί έμπαιν, πραντάει μόσ σου σκετσόνι, τα λαβδερώνει δε τα φαλεμδερώνει, πόρδετε λούτεμι, και τη ετώει, να σούμ ρεσπέκ παραπεραντής. Δε βάζδον, το στήλατε εδώ την περκάσιν περαιντής, δεν πιτώ αι καμπερσέτουρ γιδ μπότον. Το μεθέν, γιδ μπότα. Δε τσδό γίνεται, δε τσδό και κεντόδι, δε νιέζει τσφαρντό και κεντόδι, μπιτώ περαιντή αίμπον. Μον τα κουπτός και τα γεία. Εντίνι ψε. Σε ψε είναι περμιέτη για ζω Κρίστιτ και ως ζώτη ζώτη δεν πρέτην πρέτερβε, διάλλη νουκ τάνιμε νουκ ασνή πουστέτ. Γέρσαν ριγγιάλι είναι Κρίστιτ και είστε πουστέτ, δεν πέντε τσφάρτο ντόι. Δε προστερεί πέραντι ενταλώνται, πορκ είστε πουστέτ, είστε νούμουρι ντίτ παραπέραντις. Πορτανή, ζώτη ζώτερβε δε μπρέτην πρέτερβε, ως Ιεζου Κρίστη. Νικιώφσε σκόν με Ιεζου Κρίστην, διάλλη νουκ ασνή πουστέτ. Μπαρόι, είστε μπαρούαρ. Ιμπαρούαρ. Ψε, σαθ το θουάς γιάκου κρίστητ ζωτ, αΐ ήκεν με βράπ σκατρώετ. Σα το θουάς νέμερ τε Ιεζου Κρίστητ, αΐ καλό ημπαρόι. Δεκτέ το κουητό εμι γιάκου η Κρίστητ, δε έμερι η Κρίστητ. Για να τά και να γιάπιν, σιγουρίν, φόρτσεν δε πουστέτην. Ιώτα, πέκει περντόριμ, πόρκετεν αρούα υπερεντία. Ρούαν ρούγκε τη μπίνσιν τόρτε τι. Ζδότ θότ και ρούαν. Νουκ μπίμ σφαρτα του αμνέ. Δο τι πενγκόι. Νουκ ούτε τρεϊτόι. Πορ κε. Ατά και δαν προ κουστού αρτε καεί. Ζδότ ούτε σέντ. Η βετσού αργα περαντία. Δε η πάμε κάτ πορ γιάκουνε κρίστιτ και παστρών. Πορ αεί ως και κα προ κουστού αρ τρούπινε τι δε φρύμνε τι δε γέτενε τι τε κρίστι. Δο μεθέν, ώστ, με τα βαρτέτ, κομπλέτ, η βάρουρ, γκα ζώτη δε περαιντία ετή. Συγκουρτυρίστιες δε ισέντ. Πορ δε ισέντ είναι ούκες εκεί, ράστη φούντιτ. Κους δω, περαιντία δότη έτη ασέντερούαρ με γιάκουνε κρίστιτ, τα παστρούαρ με γιάκουνε κρίστιτ, τε ριλίντουρ, πορ δότη έμνη δε τε βετσούαρ, δο μεθέν τε προκουστούαρ γέτα ιόν βέπρενε περαιντής, να έμερτε κρίστιτ, να τεσίρινε περαιντής. Δε σύμπέτιο, σούμ θιέστ. Περαιντία ώστ, δε μπέτ πακ δένες, τε κατά και κρκόινατε. Νουκ το μπός ας γε, νικιόφ σε νουκ πιέτ περαιντίν. Νικιόφ σε αρών περαιντίν, νε μεγγές. Κουρφούτες νε μακίνεν τέντε, γιθμόν, νε μερθε κρίστιτ, ζώτ μεντυχμό. Άτ με ντυχμό. Ντο σου μόρχιο τα θούας. Τσφάρντο. Κάκε βεστήρεστ. Ντο με θούς σε αρών τι. Ε αρωί δεόν. Μύρεστ. Με φάλ περεντία. Θότ φάλ μας ζωτ. Προστερή αρώβα. Πως θα μύρεσ και μως τα αρώιμ κούρ. Πορ γυθμόν τε βεντώσιν περ πάρα έμρινε Ιεζου Κρίστιτ νέτον τόν. Γιουθάστε πάρα διεντήτες και μεθά ζώτη ντύχεμ. Μεντόεσαν. Δε σε σήμουν το τανδιέκ. Τσφάρτε μπει, τσφάρτε μπει. Δούα, πορνούκ μούντεμ. Πιέτρινε πέ. Δε σκόντε αντί δε τανδίκτε. Ούν σήτε τανδιέκ. Δε με θα. Τε με καρκός και τε έτσι ούν προπάρνε δεν τανδί. Θα σε κάει θιέσες. Πω κάει θιέσες. Πόρνη θα σε. Με θα ζω τιμό σάρο. Ζω τσκό προπάρα. Έτσι προπάρνε δεν τίμε. Σε σφάρν τόδ. Αυτοματικίστ, ζώτη έτσιν, δε τι ενδιέκ. Κάκε θιέστ, κάκε θιέστ. Τε γίθα ιαν προκρίσιντε θιέστα. Δίψε, σε ψενού και μπιμνεύε,
po i bën Krishti. Nuk bën nga forca jon, por me hirin e Perëndis. Çfarë do që jam, thot apostoli Paul, nuk jam un, por është hiri Perëndis. Hiri Perëndis pra. Sa mirë është që në jetën tënde të jetë dhe të varet jeta tënde nga hiri Perëndis, nuk është gjë e bukur vëllezër. Edhe mundesh as të mburesh në emër të Krishtit. Zot, hiri tënd është në jetën time dhe në jetën time. Dhe Zot duhet të ruaj këmbët e të shenjtorëve. Kuptoni sa mirë thjesht i përkushtuar të Zotit, nuk do të porso, nuk do të pengohesh, nuk do mbasësh rrugën tënde. Nuk do të ndodhesh në rrugë pa krye, nuk do të jesh në portë mbyllur. Përveç se ne marim me këtë vendim, Zot na bë të jemi të përkushtuar të këtij, o Krishti im. Dua që të përkushtoj të gjitha, nuk e di si ta bëj, por dua, më ndihmo Zot, që të përkushtoj të gjitha në jetën time tek ty. Jetën time, hirjen time, daljen time, lutjen time, shëndetin tim, familjen time, të gjitha ti përkushtoj ty, o Zot. Dhe në qoftë se diçka, vëllezër të dashur, nuk shkon mirë në jetën tënde, në jetën tuaja, përkushtoja Zotit. Sepse vin kërkesa, vin vështirësira, si do t'i përballojmë? Nuk mundesh ti t'i përballosh. Nuk mundem unë. Por në qoftë se unë ja përkushtoj Perëndis, Perëndia o ta marri përsipër. Ta bëj këtë apo mos ta bëj? Ku di unë? Vin dhe më thon mua, çfarë të bëj këtu? Çfarë të them unë ç'të bësh? I them, do lutemi të na tregoj Perëndia dhe të na tregoj këtë gjë. Unë çfarë të them? Njeri dobët dhe i vështirë jam. Unë nuk di ç'të bëj. Asnjëherë s'di ç'të bëj, por gjithmonë shkoj tek Perëndia dhe i them. Dhe në qoftë se nuk ja rreq qëllim, i them Perëndis, i them gruas time, hajtë lutemi që të na drejtoj Perëndia. Në qoftë ne nuk ka kërkojmë, nuk të rikjen u dhikjen këmbët tona nga Zoti, por ne atë duam, prandaj lutemi. Të pa, a, fet, do, sepse nuk të rikjen u dhikjen apat të tire nga Zoti, ato do të vdesin e rësir. Sepse nuk mund të fitosh me forcën tënde, sa do fuqi të madhe të kesh, sa do lekë të kesh, sa do kesh gjuarësi të kesh, dhe çfarë do mundësi që të kesh, janë të pavlefshme. Në qoftë se Perëndia nuk ruan ecjen tënde, nga gabimi në gabim të shkosh, nga dështimi në dështim të shkosh. Në qoftë se thua Zot, përkushtoj të gjitha tek ty, jetën time, fëmijët e mi, hirjen time, daljen time, ditën, natën, i përkushtoj të këty, atëre do të ruaj këmët e tua dhe do të udhëheqi ecjen tënde. Zoti do të shkatërroj kundërshtarët e tu. Dhe armiku jonë nuk është trup dhe gjak, por është udhëheqësi i kësaj bote, demonët. Mund ta përballosh dot? Çfarë të përballoj dot? Çfarë të bëj? Do shkoj pas Zotit, pas shkëmbit tim, dhe ai do ta shkatroj atë. Do shkatroj djallin, do shkatroj demonët, do shkatroj çdo gjë të keqe. Si? Nuk e di unë. Një gjë di unë që do ta shkatroj. Sepse është shkruar dhe këtu. Do shkatroj të gjithë ata. Nga qielli do t'i shkatroj ata. Ekziston armik, do t'a shkatroj. Sa mirë është që unë të jem me birin e Perëndis, me shërbëtorin e Perëndis, me Krishtin, dhe djalli të jetë kundra, andaj tutje larg. Ja, mendoni tani, imagjinoni të ikin nga krahët e Jezu Krishtit dhe të shkoj në krahët e djallit dhe të mendoj se kur do t'i arrij qëllimin. Nuk është e tmerrshme. Sa mund të arrij qëllimin? E di ç'mendje që kam. Nuk e di se çfarë mendje kam unë. Po e them këtë brenda meje, umba, mbarova. Po kur jam një, them, jam i kot, nuk di asgjë, nuk kuptoj. Çfarë të bëj, nuk mundem, nuk di. Më ndriço. Dhe ta vendosi përpara në jetën time, ai do bëj madhështi.
Jo unë, por a i fuqishmi, do bëj madhështin jetën time i madhërishmi. Zoti, do të gjikoj popujt në gjithë skajet e tokës, do të japi forcë mbretit e ti, dhe do të lartësoj forcën e të vajosurit të Zotit. Di fjalë, do bëj gjikim dhe zgjedhje. Dhe gjikon dhe zgjedh. Dhe bën drejtësi dhe bën dhe zgjedhje. Çdo thotë zgjedhje. E di këtë të çdo thotë të zgjedhë Perëndia. Po si do të perëndiri? Në drejtësi do të zgjedhë. Nuk do të zgjedhë të bëj hatërin tënd. E di pse rigjalli Krishtin në drejtsinë e tij, sepse ishte pa mëkat. Në drejtsinë e tij zgjedh. Dhe zgjedh si mbas zemrës tënde. Te kujtja, te kush e ke dhe në zemrën tënde? Te kush e ke dhe në zemrën tënde? Ta them si mbas Biblis, me shdo kujdes o Zot, ruaj zemrën, o biritim ruaj zemrën, sepse nga jo vind shdo shkeli jetës tënde. Gjera të pasër ta. Jo, ma mdoshta, thua, apo nuk thua, gjera të pasër ta. Zemrën tënde kujtja ke dhenë, kujtja ke dhenë, ruaj e zemrën tënde, mos unë dze, mos u e gërso, mos u bëgjelo, mos kërko, mos dëshiro ato ki nuk do Perëndia, mos unë gjito. Qarë duhet? Durim, dhe durimi punon për provën, dhe prova punon për shpresën, dhe shpresa nuk të nxjerr jashtë, sepse dashuria e Perëndis derdhet tek ne. Kemi nevojë për durim, që të bëjmë dëshirën e Perëndis dhe të shijojmë Perëndin. Humba durimin tim, humbe fukara. Sa durim, 1 metër, 5 kile, ai që qëndron dje në fund, ai do shpëtoj. Sepse ndryshe dhe nuk pësojmë, do skandalizohemi. Dua të martohem, nuk pa martohem. Do skandalizohem. Umbat durimin tim. Dua të marë frimin e shenjtë, nuk ma jap, 4 vjet prita unë. Por nuk e umbat durimin tim, dhe ishtë hiri Perëndis, kërkoja, dhe në fund erdi. Qëfar dëshiron? Qëfar dëshiron? Shkot e këzotit e kërkoja. Por ki kujdes, mos unë durimin tëndë. Kur bën durim, duhet që vepra ende të jetë e përsosur si mbas fjalës së Perëndis. Keni nevojë për durim që të bëni dëshirën e Perëndis, me qëllim që të shijoni urdhimet e Perëndis. Dhe në veçanti, mos u mbisni guximin tuaj. Zoti të movi me shpesi, çdo thot guxim. Do thot që i afrohem me drejtësi, jam i mblar me gjakun e Krishtit. Si kam guxim t'i afrojmë Perëndis, sepse jam i larë me gjakun e Krishtit, kam rëfirë më katet e mija, kam falur të gjithë atë që më kanë bërë më katë mua. Dhe prandaj dhe Perëndia më ka falur, sepse unë i falja dhe më falen. Dhe në qofse ju nuk falni, as ati juaj nuk du t'i fali. Dhe pendojmë, do me thënë, dhe falë. Dhe jam i falur dhe kam guxim t'i shohë për para Perëndis. Zoti do të gjikoj gjithë popujt në skajtë e popujt, do japi forcë mbretit të ti dhe do të largoj forcën të vajosurve të ti. Pra Zoti është ai që në drejtsin e ti zgjedh. Në drejtsin, jo në padrejtsi. Nga hiri, por në drejtsi. Kush është hiri? Fal, në qofse nuk duhet të më fali. Fal. Kush është mëshira? Më bekon, dhe në qofse nuk ja vlen që të më bekoj. Nga hiri dhe mëshira e tij, por në drejtësi më zgjedh. Sot jemi këtu sepse na zgjedhi Perëndia në drejtsinë e tij, sepse diçka pa në zemrat tona. Nuk asnjëri nuk vjen drejt meje. Ta mbarojmë këtë gjë. Asnjëri nuk vjen drejt meje, në qofse nuk ka të rrequr Ati, në qofse sot ti je këtu, është hiri Perëndis, është Ati që të të rroqi dhe Zoti të vendosi. Dhe tani shiko ti se çfarë do të bësh. Ti tani se si do të veprosh.
në këtë hirë të veçantë që bëri Perëndia dhe të solli, dhe në këtë hirë të më të madh akoma që Zoti vdiq për ty. Ti si do të veprosh? Do përulesh dhe do thuash amin, të falemderoj, apo do thuash nuk shkoj, të dëgjojnë tani dhe këto? Ishte një djak në kishën tonë, shumë i mirë, e dëgjova që të thotë, humba vitet e mia në kishë. Kur e dëgjova, o bobothash, Zotit na ruaj, Zotit na ruaj pra, të jemi gjithmonë mirënjohës, them përsëri, pa çka se mora çik komë shumë, asnjëri nuk vjen drejt meje, në qoftë se atë nuk e tërheq ati in. Sot jemi këtu sepse na ka tërhequr ati dhe kisht hir i Perëndis. Sot jemi këtu sepse Krishti na vendosi në kish dhe ky është hir i Krishtit. Tani ne si e përdorim këtë bekim dhe këtë hir që na tërheqi ati dhe na vendosi Krishti? Do ta përdorim për lavdin e Perëndis apo do ta përdorim për të shijojm dëshirat tona? Jo, nuk të shihem. Për lavdin e Perëndis, do të na i falet të gjitha. Amin.